Një anketim i programit për zhvillim të kombëve të bashkuarave në pasë shumica qytetarëve në Kosovë janë të pakënaqur me drejtimin politik të vendit, por janë shumë të kënaqur me punën e qeverisë, kryeministrit dhe kryetares së parlamentit. Këto të dhëna janë pjesë anketimit me emrin Pulsi Publik i kryer nga ky program me mbështetjen e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar me 1305 qytetarë në të gjitha komunat e Kosovës. Në raport thuhet se ka arritje të kënaqëmërisë së qytetarëve me punën e institucioneve posaçërisht të qeverisë dhe parlamentit. Kjo shkallë është më e lartë e regjistruar që nga viti 2010. 60.7% e qytetarëve të anketuar janë shprehur të kënaqur me ekzekutivin, një rritje prej 46.3% nga anketa nëntorit 2019 kur ishte 14.4%, ndërsa niveli i kënaqëmërisë regjistruar me punën e kryeministit është 65.4% krahasuar me 20.7% sa ishte në nëntor të vitit 2019, kurse me punën e kryetarës së parlamentit ka arritur në vlerën siç thuhet rekord prej 72.4% krahasuar me 20.5% të regjistruar në nëntor të vitit 2019, thuhet në raport. Sipas raportit, 33.6% e qytetarëve të anketuar do të ishin të gatshëm të protestojnë për arsye politike. Anketimi i programit për zhvillim i kombëve të bashkuara, i cili në radhë të parë synon të pasqyroj opinionin e qytetarëve për situatën në vend, nxjerr në pa po ashtu se qytetarët i kanë radhitur papunësinë, korrupsionin dhe varfrinë si tri çështje themelore që ndikojnë në mirëqenien e tyre. Në raport thuhet se më shumë se 62% e qytetarëve të anketuar janë të pakënaqur ose shumë të pakënaqur me drejtimin aktual politik të Kosovës, një rritje prej 12.7% krahasuar me 6 muaj më parë. Anketimi është kryer gjatë muajit prill, kur Kosova tashmë ishte me qeverinë në detyrë pasi që më 25 mars u miratua mocioni mosbesimit i paraqitur nga Lidha Demokratike e Kosovës për rrëzimin e qeverisë së koalicionit të saj me lëvizjen vetëvendosjes. Të njëjtën gjykatë kushtetuese i dha të drejtë dekretit të presidentit të vendit për mandatimin e një kryeministi të ri, duke i hapur rrugën formimit të qeverisë së Lidhës Demokratike të Kosovës në koalicion me Aleancën për Armërinë e Kosovës, Nismën Socialdemokrate dhe Partitë e Komuniteteve Pakic. Lidha Demokratike e Kosovës ka paralajmëruar që në fillim të javës së ardhshme do të kërkojë seancën për të votuar kandidatin e saj për kryeministër Abdullah Hoti. Lëvizja vetëvendosje, kryeministri në detyrë Albin Kurti, e cila kërkon që vendi të shkojë në zgjedhje të reja, e cilësoi të padrejtë dhe të papranueshëm vendimin e gjykatës kushtetuese. Ajo nuk i ka përjashtuar protestat kundër vendimit dhe për këtë tashmë dyherë ka mbajtur, siç është quajtur, prova protest duke kërkuar zgjedhje të reja. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu.